Kjo vepër është kryer nga ulëmtuesit e Fondit për të drejtën humanitare në Kosovë, të cilët kanë marrë 9852 deklarata të dëshmitarëve, të anëtarëve të familjeve dhe personave të cilët kishin njohuri për viktimat konkrete dhe krimet e luftës, tha drejtori ekzekutiv në Kosovë i këtij fondi. Më të rëndësishme janë deklaratat e dëshmitarëve. Në fakt, ne ende jemi në teren duke i verifikuar danat, sepse shumë shpesh nuk na përputhen danat që kemi marrë në teren, apo figurimeve tjera, prandaj jemi ende në teren duke mbledhur këto dana. Përpas deklaratave dhe dëshmitarëve ne mbledhim edhe fotografi, qofshin ato fotografitë e viktimave, po dhe fotografitë e monumenteve. Gjakova është ndër qytetet më të goditura nga lufta, ku ka numrin më të madh të viktimave dhe masakrën më të madhe të ndodhur në Kosovë. Po ashtu para të pranishmeve u hapen edhe disa dosje të viktimave. Gjatë vitit 98 në Gjakovë janë vrarë në shkurt 192 persona, deri në mars të vitit, deri në 24 mars vitit 89, pini janarit 64, pastaj gjatë bombardimeve të NATO-s numri ka qenë jashtëzakonisht i madh, 1295 persona vetëm në Gjakovë. Një vepër e tillë në radhë të parë do vëdësoj gjeneratat e Gjakovës, tha kryetaria e komunës Kusari Lila. Ska ma të fuqishëm se një statistike cila vjen sot për mu argumentu për krejt vujtjet, dhimbjet, ndoshta edhe ajo çka po ndodh çdo vit në Gjakovë me siç po quhen incidente me vizitorët, se sa kur del një prezantim i cili e tregon me fakte, me emër dhe me mbiemër, pse Gjakova është komuna më e goditur në nivel Kosovë. Mirë po disa nga qytetarët e pranishëm në sallë kishin vërejtje sa i përket librit të publikuar. Shujke incident. Një vend që ka ndodhur masakra, shujke që ka ndodhur një incident. Pra atë punë edhe kritikova që këta formulare shihin krejt botën, edhe shohin njerëz që edhe na dim si qytetarë të Gjakovës që në Gjakovë nuk ka pas incident asnjëherë, po ka ndodhur masakra. Deri me tani nga Tribunali i Hagës, Gjykata Speciale e Serbisë dhe gjykatave hibride të Kosovës janë gjykuar vetëm 50 persona për 10.000 viktima të luftës dhe këto të dhëna janë shumë brengose. Pra ka ngelur shumë rrugë për të bërë për të kthyer nderin në vend të viktimave të luftës, tha Bllakaj.